Falënderit Kryesus. Qëllimi i këtij debati, kësaj seance të jashtëzakonshme, ishte të diskutojmë dhe të flasëm mbi gjuhën e numrave dhe të argumenteve, se mbi çka duhet bëhet hetim parlamentar dhe çka nuk duhet. Pra ne sot si deputet të opozitës ofruam argumentet mjaftueshme për kontratat të cilat janë kontratat të dëmshme dhe që kanë dëmtuar rënd buxhetin e Republikës së Kosovës. Pra, këtu folësët për kontrata në numër jashtë zakonisht të madhë, vetëm ne si grup parlamentar i Partisë Demokratike, vetëm për 6 institucione dhe për korporatën energetike të Kosovës, ofrua mbi 220 kontrata dhe vlera tyne në total shkon rrëth 153 milion euro e 883 mijë euro. Pra, pa i përfshi edhe shumë institucione të rëndësishme, si që ishte Telekomi, si që ishte që janë klinikat universitare, që janë dhe klinike universitare, e kështu më radhë. Mirë po, prej asoj që përshojmë, deputet të levizis dhe vendosje, pra ata që e drejtojnë edhe këtë mazhorancë, refuzuan që diskutojmë dhe duke mos pas argumente mbi krejt këto, vendosën me lëshu seancën. Unë sot si kryetari grupit parlamentar Partisë Demokratike, e kam iniciu një proces që të themelojmë komisionin hetimor pra për hetimin e këtyre kontratave. Nuk ka qenë pra në fillim ideja që të vijmë më njëherë me iniciativën e themelimit të komisionit hetimor. Për gjitha këto kontrata dhe në fund shohim se mbi çka duhet ndodhë hetimi parlamentar dhe çka nuk duhet ndodhë. Mirë po sot po shohim që është e nevojshme pra gjitha këto kontrata dhe këto që unë nuk i përmenda dhe erdhen nga grupe tjera parlamentare të diskutojmë dhe të ndodhë një hetim parlamentar me këtë mazhronc vështir i realizueshëm, sepse kemi parë se çka kanë bërë tash 5 muaj me rezerva shtetërore, me komisionin hetimor për rezerva shtetërore. Mirë po ne, megjithatë, do ta nisim procedurën dhe javën e ardhshme do t'i prezantojmë Kuvendit të Kosovës kërkesën për seancë jashtëzakonshme për themelimin e këtij komisioni hetimor, pra për hetimin e këtyre kontratave njëburimore. Tani, sot jemi fokusuar shumë te kontratat njëburimore, dhe nuk kemi fol për çështje tjera, për të ndër tjera dhe kontrata tjera, sepse kur e dëgjon debatin në parlament mbushet mendja që për çështje tjera është gjithçka në rregull dhe po jetë shumë mirë. Mirë po, për kuën sa po flisim një qytetar i Republikës së Kosovës, ma dërgon një material jashtëzakonisht interesant. Edhe ofron një material se si një kompani për 2 vite merr rreth 59 kontrata nga qendra klinike universitare, nga SHSKU, ja, në vlerë rreth 42 milion euro. Pra këtu jo kontrata një burimore, pra një kompanije vetme, cilë e sot s'peja përmeni anën, sepse besoj që pas ka nevoj për një hullumti më thellë, i merë rreth 59 kontrata, jo në Ministrinë Shëndetësisë, në SHSKU dhe në klinika tjera, që vlerë atyre shkon dikun rreth 42 milion euro. Edhe që është e mundshme kjo, besoj du t'i japim përgjigjet e të ndihem. E njëjta kompani, merë kontrata një burimore nga Ministria Shëndetësisë, për 2 vite, rrëth 3 milion euro. Pra, si që duket, kjo që nga një superman, e cili ofron shërbime që vështirë që kanë me ofru dikush në Evropë, e lemo në rajonin tonë. Komisioni hetimor për këto kontrata është jashtëzakonisht të rëndësishëm, si grup parlamentar i Partisë Demokratike dhe si opozit, nuk do të ndalimi dhe mendoj që edhe ditën vjen edhe javën e ardhshme, do t'i prezentojmë edhe fakte të reja shtesë Kuvendit të Kosovës, sepse është kaq e rëndësishëm themelohet ky komision hetimor. Faleminderit.